Kreu i Partisë Agrare Ambientaliste Agron Duka zhvilloi një takim me banorët e zonave rurale të Durrësit. Fillimisht, Duka u shpjegoi arsyet pse vendosi që kjo forcë në zgjedhjet e 25 qershorit të jetë nën siglën e Partisë Demokratike. Ai kritikoi punën e qeverisë për bujqësinë. Paradoksi më i madh që punon sot është qytet ministri i bujqësisë, profesor doktor Mon Panariti, edhe i thotë njerëzën e gjatë. Drejta që s'është zonë mi si, ne s'kemi subvencionu, kjo nuk është mundin subvencionimi, ne do bëjmë subvencionim direkt, po të ishë që të zibonë. Kështu që apo del, një tjetër, përfaqësu si lari lëvisë socialisme në devrime dhe thotë, kemi, ka gënyu popullin, qeveria, sepse fa që do kemi shëndetësi falas, e s'ka bëha zjo, ne do të bëjmë. Duka u kërkoj banorve që të mos joshen nga ofertat 2-3 mujore që mund të vinë nga partit, por të mendojnë për interesin e tyre.